Ja, ku jemi tani për të treguar një histori shumë të bukur. Do të jemi me një shkrimtar arbëresh, ai quhet Mario Kaliva, është në lidhje Skype me ne, për të folur natyrisht për komunitetin e arbëreshëve, për tradita, për zakone që ruhen me shumë fanatizëm. Mirëmëngjes Mario. Mirëmëngjes. Dhe mbi të gjitha dhe pas vitesh pandemi, rikthehet sërish komuniteti bashk për të festuar edhe me Pashkët, ishin le të themi festimet e fundit tuajat. Mirëmëngjes Mario. Mirëmëngjes, si jeni mirë? Ne jemi mirë, shpresojmë edhe ti të jesh mirë edhe bashkë me ty edhe vëllezërit arbëresh në Itali. Po, për të prezantuar pak për publikun shqiptar që nuk të njeh, ti je një poet, dramaturg, fotograf, ke mbaruar shkollën e artit në Rom, ke parë që po shikoni mjet shkrimin tënd dhe një aktivitet të gjerë artistik. Na trego pak më shumë për veten. Është unë filloj të them faleminderit për ftesën. Nuk është e vështirë të flasësh për veten. Unë jam i zënë me teatrin në Gjuhërbreshe, me poezinë dhe me letërsinë. Për ne arbëreshë, literatura, letërsia është një gjë shumë e rëndësishme, sepse është një mjetë i rëndësishme për të ruajtur gjuhën dhe kulturën tonë. Ne përmes teatrit, si thuhet, kemi edhe marrëdhënien me komunitetin, sepse teatri është bërë edhe nga aktorë që jetojnë te komuniteti, e kështu sensibiliteti për kulturën rritet me teatrin dhe me poezinë dhe me muzikën, me fotografinë, sepse e gjuhë e artit është një gjë shumë e rëndësishme për të ruajtur një identitet, një kulturë, por gjithmonë me idenë e marrëdhënies, e shkëmbimit dhe e dialogut kulturor me tjerë kultura. Jo? Jemi, ne duam kulturën tonë, por jemi edhe të haptë, e respektojmë edhe kulturat e tjera. Mario, natyrisht, para njëherë komplimente për Shqipën, sepse vërtet e fletë në mënyrë të shkëlqyer, duhet të thënë. Por na trego pak për origjinën tënde, për priardhjen tënde, sepse ti je pjesë e arbëreshëve. Pra, mund na tregosh kurtimisht nga ti vjen apo çfarë kanë treguar gjyshrit e tu apo të parët e tu? Unë jetoj në Hore Arbëreshëve, është një fshatë në afër Palermos, në Sicili. Hore Arbëreshëve kleu themeluar të viti 1418, e ne arbëreshë nga jo ditë akoma ruajmë gjuhën, identitetin, traditat. Arbëreshë, ne kemi besë, mendojmë që vijim nga Imara, nga jugu dhe e Shqipërisë, sepse arbërishta, si dini edhe ju, është një variant e dialektik tosk, jo? Që flitet të jugu e Shqipërisë. Sot në Itali janë 100.000 arbëreshë që jetojnë, por për fatë të keqë gjuha vete duke humbur, sepse shumë njerës kanë ikur nga vendet ku lindën të përpunë, jo, të veriu e Italisë, kanë shkuar të veriu e Italisë, e atëherë njëherë që jetojnë të veriu e Italisë, gjuhën nuk e përdorin më, jo. E atëherë janë edhe prindra, jo, që jetojnë të Hore Arbëreshëve, që mendojnë që gjuha italiane apo gjuha anglize ka më rëndësi se gjuha arbëreshe, sepse janë gjuhat që fëmijat përdorin në skolë e kanë nevojë edhe të ke armja. Por unë mendoj që ishë një gabim, sepse gjuha jonë është një gjithë çmuar, sepse kemi ruajtur për 500 vjetë, jo? Tani nuk mund e humbim se... Pikërisht, ne ndajmë këtë me ty, Mario, jo vetëm ne të dy, për natyrisht shumë vetë thonë që e ruajtur për 500 vjetë, si që është do t'ishte i mëkat i madhë, që të humbiste pikërisht tani, që kemi edhe
po themi mjetet teknologjike në dispozicion për t'i ruajtur, për t'i fiksuar. Kemi dëgjuar që ka një përpjekje për të futur në UNESCO, gjithashtu kulturën arbëreshe pra për ta mbrojtur atë në një farë mënyrë. Mund na tregosh pak më shumë për këtë? Ma disa profesorë universiteti kanë bërë pjetjet e UNESCO për të per gjuhën arbëreshe të jetë shikuar si një gjë që ka nevojë edhe për ruajtjen nga një institucion kështu i rëndësishme. Unë akoma nuk e di nëse kjo i procedurë vate si thuhet shkoj mirë, por shprezoj të jetë ashtu sepse edhe një gjë që kemi nevojë ne që punojim me kulturën, me letërsinë, një gjë që kemi nevojë është financimi edhe praktikë, sepse ne shumë aktivitet i bujim për vullnet, jo? Nuk e bujim me interes për para o për të gjëra. Por nëse kishim një ndihme, akoma me mirë, edhe nga një institucion si UNESCO, unë mendoj që më mbujim shumë gjira të mire dhe si të hapim një teatr, si thuhet, teatro stabile. Të qëndrosh, po. Po, po. Për të bërë teatr nga vit, nga muaj, për të formuar aktor arbreshe, për të formuar edhe njerëz të shkruani në gjuhën arbreshe, jo? Edhe ne kemi një shembull në Itali, janë i ladini që jetojnë te veriu italisë, ata flasin një gjuhë e ndryshme nga italishta, dhe ata shkruajnin aktet e bashkisë i shkruajnë në gjuhë ladina, jo? Ne ishe dhe mire dhe ne të shkruajmë aktet, dokumentat bashkisë në gjuhë arbreshe, por akoma nuk kemi arrënë tërto, sepse nuk ka të në shumë interes. Por ne që kemi gjuhën dhe kulturën të zëmra, nuk ndalemi. Mario, po cilat janë lidhje që ti ke me Shqipërinë? Vjen në Shqipëri shpesh? Ke miq, ke ndoshta edhe kolegë brenda fushës së teatrit, të letërsisë gjithashtu? Po, unë kam shumë miq në Shqipëri, te fushë e artit, por jo te fushë e artit edhe te tjerë sektor. Unë shkova në Shqipëri te viti 2018, parse pandemia. Po, shkova në Tiranë, në Krujë, në Durrës, në Elbasanë, shkova edhe në Shtrugë. Në i marë ke shkuar ande nga ishin ato? Një pjetje. Jemi të dy shumë kureshtarë të tim. Në i marë ke shkuar ati ku janë ato, ku është origina jo të hershme, si shpona të regoje? Jo, sepse patëm pak kohë. Po besojë duhet tjetë destinacion i radhës, ma do mëndja, sepse duhet që kosh ati. Do të përqej i marë? Po, ka shkuar një ati ka puth token. Mario, ajo çfarë ti po bën individualisht, kam përshtypjen edhe grupi juaj atje është natyrisht shumë e rëndësishme. Ne e vlerësojmë shumë sepse gjithmonë habitemi se si mbas 500 vjetësh këta njerëz që u shpërngulën që këtu arritën të ruajnë traditat, kostumet, muzikën, këngët, vallet, edhe ushqimin nëse duam. Dhe realisht jemi mirënjohës për punën që ti bën bashkë me të tjerë arbresh në Itali. Nuk e di se si mund ndihmoj edhe shteti shqiptar, si mund ndihmojnë mediat shqiptare, si mund ndihmojmë ne në format të ndryshme që kjo traditë të ruhet, siç po thua ti, ato aktet shkruhen në gjuhën arbëreshe apo teatri i qëndrueshëm të jetë gjithmonë i hapur të formohen trupa aktorësh etj. Mundet Shqipëria gjithashtu të ndihmojë mendon? Nëse Shqipëria ka vullnetin, na ndihmë, unë shpresoj të jetë ashtu. Unë mendoj që edhe Shqipëria ka këtë njësitë të arbëreshtë, jo, sepse arbëreshtë ka nevoj nga Shqipëria dhe Shqipëria ka nevoj nga arbëreshtë, mendoj ju. Sepse janë dhe identitete që lidhen, e njera
njëra historia e tjetërës, jo. Nëse shteti shqiptar ka sensibilitet, ne arbresh jemi gati për gjithmonë të prezim e të flasim për projete me Ministrinë e Kulturës, përse jo. Atë herë mendoj që ishtë drejt edhe shteti shqiptar, edhe mediat shqiptare jo të ne japin disa vend për të kolo që e zimë të ju, e faleminderit për të. Atëre, Mario, ta bëjmë kështu, ne vendosëm këtë takim të parë bashkë, dhe do donim që sa herë ti ta kesh të nevojshme, qoftë për të reklamuar dhe punën që ju bëni atje, apo qoftë për të folur edhe për punën tënde personale, sepse po lexonim pak një shkrimin tënd që është shumë i pasur, ti je vërtet një njeri që je shumë prodhimtar, qoftë letërsinë, teatrin, kështu që nëse ke dëshirë të flasësh edhe për punët e tua, na kontakto dhe kjo do të jetë një dritare që sa herë ta kesh nevojshme, do të jesh i pranishëm. Do të pyes edhe diçka, librat e tu, di që ke shkruar disa libra. Librat e tua janë të gjendshëm në Shqipëri, Mario? Po, po, botova një libër bashkë me ishte ki bashkë me Bujtina në Tiranë, po. Bujtina në Tiranë është një roman. Shumë njerëz e kanë lexuar në Shqipëri dhe në Kosovë, kam pasur feedback, kam mesazhe të mirë. Kam shkuar edhe një monodram që juhën nostalgia. Dhe ti librat e tu i shkruar në gjuhën arbëreshe, kryesisht, apo jo? Kur lind me gjuhë arbëreshe, është gjuhë arbëreshe. Unë studiova edhe studimet time në Itali, bura në gjuhë italiane, kam shkuar edhe disa libre në gjuhë italiane. Kur lindet në gjuhë italiane, është gjuhë italiane. Shumë disa herë pjesë teatrale në gjuhë arbëreshe kam i këthirë në italishtë. Edhe ato italishtë kam i këthirë në gjuhën arbëreshe. Si edhe kur shkruam një poezi, jo, nëse ti ke një fjalë, jo, që të ecë në mendje arbëreshe, ti atë poezi ke shkruar në gjuhë arbëreshe, nuk mëndë... Pare se të vjen edhe frumëzimi, pra. Kërë kemë edhe një tjetër pra poezia arbëreshe. Atere, Mario, do bëjmë këtë pakt, si thua. Unë dhe Aulona do të lexojmë romanin Bujtina në Tiranë, dhe herës tjetër që do të takohemi, qoftë, shpresojmë një ditë në studio, po për me Skype-it, si shpo bëjmë sot, të diskutojmë mbi romanin tënë. Të javim për shtypjet të tua. Dakor? Ok, që kjo është, kjo vendosë. Shumë falemi, edhe thuet Kaliba, apo jo, Mario Kaliba. O, Kaliba, Kaliba. Ok, shkëqyshëm. Mirë, Mario Kaliba me ne, zonja zotrin, drejt për drejt nga Hora e Arbëreshve, një histori e mrekullueshme, do të thosha, një artist i mirë, dhe do të atakojmë sërish. Faleminderit, Mario, ditë mbarë. Ciao, gjithë të mira.